linjën tek ti. Çfarë informacione është fundit ka? Ku po shkohet tani, si po vijohet? Nisit përshëndetje. Nëse do t'i referohemi gjithmonë agjendës së summitit, kanë mbërritur deri më tani disa nga liderët e Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Kemi parë të transmetuar direkt në ekranin e News 24 mbërritjen e presidentit të Këshillit Evropian, zotit Charles Michel, presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen, si dhe kryerëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić, presidenti i Kosovës Vjosa Osmani, kryeministri i Maqedonisë së Veriut zoti Dimitar Kovacevski dhe presidenti i Malit Zi, të gjithë janë pritur nga kryeministri Edi Rama. Pas mbërritjes së këtyre personaliteteve janë futur në ambientet ku zhvillohet samiti për të nënshkruar pikërisht marrëveshjen roaming mes Bashkimit Evropian dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor, marrëveshje të cilën e pam të transmetuar direkt, ndërkohë që do të vijohet rreth pas 10 minutash do të vi përsëri kryeministri Edi Rama këtu në ambientet e jashtme në tapetin kuq për të pritur kryerët e vendeve të Bashkimit Evropian. Në orën 10:15 është parashikuar vijimi i mbritjes së liderëve të tjerë. E keni përmendur dhe ju, janë shumë liderë të vendeve të Bashkimit Evropian, të gjithë vendeve 27 të Bashkimit Evropian, nga kancelari Olaf Scholz, presidenti Emmanuel Macron, kryeministri i Italisë Meloni, po ashtu edhe gjithë kryerët e tjerë të vendeve të Ballkan të Bashkimit Evropian. E mejerë pas mbritjes, pra saj ceremonie të mbritjes të kryerëve të vendeve të Bashkimit Evropian, do të filloj dhe sesioni i parë, seansa e parë plenare e këtij samiti. Në të seancë do të diskutohen përsa i përket pikërisht atyre sfidave me të cilat përballet Bashkimi Evropian, por edhe vendet e Ballkanit Perëndimor që kanë të bëjnë me luftën në Ukrainë, agresionin rus në Ukrainë dhe pasojat që ka sjell ky agresion përsa i përket energjisë, por edhe krizës ushqimore. Charles Michel theksoi pak më parë se Bashkimi Evropian do të japë një ndihmë të konsiderueshme vendeve të Ballkanit Perëndimor për të përballuar pikërisht situatën vështirë, krizën energjetike shkaktuar nga lufta në Ukrainë. E po ashtu do të kemi diskutime në këtë summit edhe për sa i përket çështjes së emigrimit nga të shtetasve që vijnë nga Ballkani Perëndimor drejt Bashkimit Evropian. Pra janë një sër çështjes të cilat do të preken në këtë summit shumë të rëndësishëm, të cilën e tham edhe më parë, që ka një rëndësi të veçantë ky summit pasi mbahet për herë të parë jashtë territorit të Bashkimit Evropian dhe është përzgjedhur Shqipëria, çka është një domethënie e rëndësishme edhe për vendin tonë. Pra janë disa çështje të cilat do të preken në këtë summit të rëndësishëm. Parashikohet të paktën nga agjenda e përcaktuar më herët që samiti pritet të mbyllet rreth orës 14:30 dhe në mbylljen të këtij samiti në orën 14:30 do të kemi një konferencë të përbashkët për shtyp mes kryeministrit të Shqipërisë zotit Edi Rama, presidentit të Këshillit Evropian Charles Michel dhe presidentes së Komisionit Evropian Ursula von der Leyen. Në këtë konferencë për shtyp pritet të jepen mesazhet nga kryerët e Bashkimit Evropian Michel dhe von der Leyen për sa i përket të gjitha atyre tematikave që përmendëm më parë që do të diskutojnë në këtë samit të rëndësishëm, por sigurisht kanë vetur edhe shumë lider për të mbritur sepse ne kemi parë një pjesë shumë të mirë të tyre që kanë mbritur, por për shumë zotin Macron nuk kanë mbritur ende, të paktën gajsam na kanë ofruar pamjet e drejtë për drejta, janë edhe një pjesë e mirë tjetër që nuk kanë mbritur dhe që pritet në orën 10:15 siç është në bazë të agjendës. Nisida, mund të themi gjerë në këto momente. Deri në këto momente kanë mbërritur kryet e institucionëve të Bashkimit Evropian, si kundër është Charles Michel, Këshillit e Europës dhe Presidenti e Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, dhe kryet e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Në orën 10:15 pritet të mbrinë kryerët e vendeve të Bashkimit Evropian. Pra kemi një ndarje në dy hapa, në dy momente, mund të themi, të mbritjes së delegacioneve. Kjo edhe për shkak të faktit se pas mbritjes pra të kryerëve të institucioneve të Bashkimit Evropian dhe kryerëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor është nënshkruar marrëveshja mes Bashkimit Evropian e përfaqësuar nga Michel dhe von der Leyen dhe kryerëve të vendeve të Ballkanit Perëndimor. E pikërisht në orën 10:15 sipas agjendës së përcaktuar pritet të mbrinë të gjithë
drejtuesit e vendeve, e kryetarët e shteteve dhe kryetarët e qeverive të 27 vendeve të bashkimit Europian për të vijuar më pas zyrtarisht me sesionet më plenare të samitit që zhvillohet në Tiranë. Po, faleminderit Ergys për informacionin që përcolle drejt.